Grumbërrujt e mbeturinave e lëndve inerte pran dy urave të rrugës nacionale dhe e kurudës në fshatin Palvar vazhdojnë të mbetën një problem shetsuës për banorët e zonës. Pasin do tja mjedisit por rezikon shfaqin e sëmundive të virozave, jo edhe për përqyjetaret por edhe për baktite fermerve dhe bujqve në fshatin Palvar e Dobër. Banorët e zonës i bëjnë apel sektorit shërbimit pran bashkis malsie madhe për largimin e mbetjev urbane e lëndve inerte pran dy ura Edhja dhe djegja e këtyre mbeturinave nga qytetarë pa papërgjeshëm, të cilët nuk janë banor të zonës, kanë mbi 20 vjetë i cili është kthyer një fenomen dhe është prezent në fshatin Palvar, të bashkisë Malësia e Madhe.